Teksti këngë që do t'i dëgjoni tani është bërë sipas poezisë baladeske që është balada e mërgimit. I njëjti tekst afërsisht është përkthyer edhe në gjuhën angleze dhe është bërë edhe këngë, të cilën një miku ton e ka bërë skaq për vizion filmik dhe në chat, në Facebook-un tim edhe në YouTube para disa ditëve. Balada e mërgimit është baladë me temë aktuale. Ka qenë edhe mbetet aktuale, historikisht, që në kohët e vjetra dhe deri në ditët e sotme. Është plaga me rend, plaga që mbetet gjithnjë e pashëruar. Plagë, të themi, është një plagë globale, e cila është gjithnjë akore, nuk arrin të vlerë kore, sepse nëse mbyllet diku në një vend, ajo hapet në një vend tjetër. Kështu ka ndodhur, historikisht, kështu po ndodh me lëvizje demografike të detyruara të njerëzve. Kështu do të ndodh edhe në të ardhmen, nëse bota nuk do të jetë qetë dhe jo sipas asaj që neve mendojmë, asaj që neve dëshirojmë, sidomos poetët dhe këngëtarët. Balada e mërgimit është bërë sipas poezisë balada e mërgimit, e cilën unë e kam sketchuar dhe hedhur që në vargjet e para tek ura e fshatit Gjyrës. Aty tek ura e fshatit Gjyrës që është rreth 300 km larg fshatit Zishësh në drejtim të Moravës. Mund të themi është në pragun e malit Moravë. Fshati dikur me 25 shtëpi. Shtëpi guri, me ujë të bollshëm, me toka të mira, me livade, pyje. Mirë për dhe koha që ky fshat u braktis. Ashtu siç ndodh në shumë vende e zonave të tjera. Nëse do të shohim filmime të fshatrave të braktisura, fshatrave kur nuk ka një fije bar apo një pemë, edhe mendon me veten tënde dhe thua, mirë se këta ndodh në këtë vend të thatë, në këtë shkret të tirë. Pse do të ndodh në këtë zona kaq të bukur të Shqipërisë? Është një pyetje shumë e madhe, enigme. Është një pyetje që do të torturoj brezat e ardhshëm, sepse unë gjithnjë kam menduar që nuk ka rëndësi ku jeton, por ka rëndësi që të jetosh mirë. Aty te ura e Gjyrësit, urë për druri, jure thjesht, fare thjesht, mata nurës shoh një plak. Ishte ullur aty, edhe përkrakti një qen i madh, qen stani, zakonisht ato qenë janë shumë të rrezikshëm, se pas që ai u kreshpërua kur mua më pa. Mirë po, i Zoti sa pridon, ai qeni u qetësua me njëherë. Mos themi që edhe unë kam patur atë provojë në vjetër të bariut, edhe nuk kam me shumë frikë nga qenët, pavarësisht edhe më kanë kafshuar. E pyeta dhe më tha, në fshata jam mund tha banori fundit. Plaku ishte rreth 80 sa vjet, 85 vjet në atë kohë, margizor ta pyes, po unë e njihja zakonin. Sepse ai nuk shihte nga syt. Ishte gati gjysmë i verbuar, me sa xhama shumë të errët. Dhe kur unë i fola dhe më pyeti kush je, unë i thash po ja, nuk po më njeh. E tha nga zari, tha po të njoh, tha. Po të njoh nga zari, tha. Po nuk më thonë nga fishi, po tha kush je, dhe përmendi emrin e Timeti, po jeti oj thash, jam i biri. Atëre ai tha që unë tha nuk shoh mirë kam i thot. Po pse s'ke ikur e ti tash, me të tjerë, me fëmijët e tu. Po unë tha jam tha me një këmbë në varr. Ku do shkoj, tha unë dhe ai? Shumë e rrimë. Me një këmbë në varr. Kur e pyeta, po në të ndodhi gjë? Po në më ndodhi gjë, tha, kjo ta do më mbuloj, tha, edhe
kapi qenin në krau, këqave të theni. Kështu është historia e dhimbshme e mërgimit. Kështu është edhe fabula, si balade, që ju të mitë të dëgjoni në gjuhën shqipe. Sa të në gjuhën anglisht o shqiptar, ju nuk e kuptoni. Ju e kuptoni blagën e mërgimit, për nuk e kuptoni në atë gjuhë. Tani nuk e di si do të shkoj filli, edhe shia tuaj. Edhe shia tuaj muzikore, për një balade ka të dhimbshme, edhe në gjuhën shqipe. Gjuhën se thani them gjithja shqipërishte. Ju e jonë shqipërishte. Kenga, balada, dëgjoj. Dëgjoj. Është për juve. Lamino. Të gjej me një këmbë në varjam nuk vi. Ikën të gjithë vetëm, korbat krokë linën mbi fshat, ambulli maqenit besniku i vjetër, kërkon të kthehen prap. Halë madhe bot, më hip të qarit, I morëm një përit me vete, baluket e mbesave aty me zbalit, era o aty në përbete. Ikën të gjithë vetëm, korbat krokë linën mbi fshat, ambulli maqenit besniku i vjetër, kërkon të kthehen prap. Nuk di nga ikën vallë ku janë, deri ditë mbullon, lërë kanë shkuar verën më thanë, atje ku torturi shkekton. Ikën të gjithë vetëm, korbat krokë linën mbi fshat, ambulli maqenit besniku i vjetër, kërkon të kthehen prap. Gërkshën veta filli vetëm, korbat krokë linën mbi fshat, qenit besniku i vjetër, dhe unë do më herë mbi prap.